shkopi për ditën e sotme. Dashi, partneri juaj do t'jetë shoku më i mirë ditën e sotme. Beqarë do ke njohje të reja me disa persona, por duhet të mendohen mirë para se të hedhin hapa. Financa do t'jenë të shkëlqyera. Demi, sot do keni një luftë fort me rutinën e jetës suaj në çift. Mund të lodheni paksa, por në fund të jeni shumë herë më të qetë. Beqarë do dalin për takime dhe do njihen me persona të shumtë. Bëni kujdes me shpenzimet. Binjakët, jeta në çift do të jetë shumë pasionante. Beqarët do përjetojnë një ndjenjë të fuqishme që do të ndryshojë tërësisht jetën. Gjendja e financave do të jetë e qëndrueshme. Mos u shqetësoni. Gaforia, dita e sotme do të jetë mjaft pozitive për të gjithë ata që janë në një lidhje. Beqarët do kenë disa takime, por s'do të ndryshojnë statusin. Në planin financiar duhet të tregoni të kujdesshëm. Luane, shfrytëzojeni çdo moment dhe keni të ndjerë mirë. Kjo këshill vlen edhe për ata që nuk e kanë gjetur ende njeriu në zemrës. Mund t'i lejoni vetes disa shpenzime më shumë, financat janë të mira. Virgjëresha, të dashuruari do të kalojë një ditë të qetë dhe harmonike. Beqarët do të jenë të përqendruar tek puna. Në planin financiar rrezikoni të keni goxha probleme. Tregoni të kujdesshëm. Peshorja, duhet të bëni më tepër lëshime sot ju që jeni në një lidhje, në të kundërt problemet do të jenë të mëdha. Nuk ju kushton asgjë të hapni rrugë derisa gjendja të normalizohet. Gjendja financiare do të jetë kënaqshme. Akrepi, pas një periudhe të gjatë me debate dhe mosmarrveshje në çift, sot do të ndiheni më të qetë. Beqarët do të gjejnë personin e duhur dhe do të jenë gati të fillojnë një lidhje me të. Financat janë në favorin tuaj. Shigjetari, dita paqëndrueshme kjo për të dashuruarit, do të jeni kërkues e njëkohësisht pasionant dhe romantik. Beqarët do të kenë disa takime, por nuk do arrin të binden se ata janë personat e duhur për të filluar një lidhje. Në planin financiar, vështirësi do të jenë të mëdha. Bricjapi, do të arrini të ruani një marrëdhënie të qëndrueshme me partnerin. Beqarët do të takohen me persona interesant, por nuk do të nxitojnë në marrjen e vendimeve. Buxhetin përpiquni ta menaxhoni me kujdes. Ujori, të dashuruarit do të jenë kokëfort gjatë kësaj dite dhe nuk do pranojnë propozimet e partnerit. Një sjellje e tillë do të vërë në rrezik marrëdhënien tuaj. Financat janë të shkëlqyera. Peshqit, do të merrni vesh për çdo gjë me partnerin dhe nuk do të ketë debate ndërmjet jush. Beqarët do ndihen mirë me statusin që kanë. Buxheti do të jetë i qëndrueshëm.